do të shkojmë një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, këtë herë nga xhamia e Namazgjas, është kolegja jon aty, Esjona Akonomi, dhe do të na japi disa informacione, sepse aty kanë nisur tashmë përgatitjet, madje kanë mbritur dhe qytetar nga rrethet, dhe zbulojmë së bashku njërin prej tyre, pasi është i veçantë. Përshëndetje Esjona. Mirë, punë sekondash, kemi kolegen Esjona Konomi, e cila do të na raportoj pra mbi përgatitjet në xhamin e Namazgjas, pasi aty duket se kanë mbritur edhe qytetarët e parë, të cilët nuk do të jenë vetëm nga, nuk do të jenë vetëm pra nga Tirana, por me sa duket edhe nga rrethet, për të pritur pra presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan pran xhamisë së Namazgjas, e cila do të hapet gjatë, do të inaugurohet më saktë gjatë pasdites së sotme. Kjo është eskorta e kreut të shtetit turk, i cili shoqërohet nga ministrat kabinetit qeveritar, ku pritet të nënshkruhen edhe tre marrëveshje, por padyshim që mund të ketë edhe një grup biznesmenësh, të cilët në raste të tilla të delegacioneve kuptohet të çdo kryeministri apo presidenti shoqërojnë për marrëveshje të ndryshme, pra edhe krerët e shteteve. Mirë, shkojmë, shojmë dhe marrim disa informacione nga xhamia e Namazgjas me kolegen Esjona Konomi. Përshëndetje Esjona, besoj ka lëvizje pranë xhamis Namazgjas të besimtarve apo dhe të qytetarve, jo vetëm nga kryeqyteti. Po nërtil në fakte në xhamin e Namazgjas që të bëbëgat të hapet për herë të parë për publikun, tashme janë duke u marë, po thejmë, masat e fundit, disa administratori janë këtu për të bërë edhe ato që janë levizet e momentit fundit për të bërë gjithë shka gati, por unë do ju të regoj tani po? Një besimtar të veçan që ka ardhë në Tiran nga Dibra, dhe ai është një Erdogan shqiptar. Dhe juftoj ta shohim, me të shohim nëse mund bisedojmë pak me të, sepse ai është vetëm 9 vjeç, është i vogël, por gjyshi i tij mund ta tregojë më shumë. Si e ke emrin? Erdogan. Po mbi emrin? Muçino. Muçino. Erdogan, kush ta ka vendosur emrin? Babi. Dhe sa vjeç je ti? 9. Po pse babi të ka vendosur këtë emrin Erdogan? Nuk di. Po ty të pëlqen emri? Po. A thon shokut që ke ndonjëherë emër të çuditshëm? Po. Dhe ti je dakord, pra nuk ke ndonjëherë ndonjë rezervë për emrin tënd? Po. Po çfarë ditë diti për presidentin e Turqisë Erdogan? Është ai një president i mirë sipas teje? Po. Apo ti nuk di shumë gjëra për të? Po, është i mirë. Po sot pse ka ardhur këtu? Për me taku. Me taku. Mendon që mund ta takosh? Nuk di. Nuk di. Më falë në Ertil, Erdogani shqiptar ka ardhur bashkë me gjyshin, ka udhëtuar sot me furgon, më thatë prej Dibrës, si lutet më tregoni emrin tuaj edhe, më tregoni pse erdhët në Tiranë sot. Vadil Isen Muçina, nga fshati Trebisht për Shkopi, e përshëndes presidentin Erdogan, e uroj për misardën që vjen për Shqipëri, na uroj gjamin, të palemi, edhe unë kam vu nipin tem Erdogan. Si e bëtë të zgjedhje? E bëm zgjedhje se në pëlqen të emri Erdogan. Një besimtar? Besimtar të fortë jemi. A ju ka ftuar dikush sot apo keni ardhur? Jo, kemi ardhur me dëshirën e vet. Dhe si u ftuat? Erdhëm me shpenzimet veta, me dëshirën tonë vetëm ta takojmë me Erdogan, ta shohim, inshallah nipi të takoj. Dhe emrin e vet e ka. Ju jeni besimtar praktikant, pa për të kuptuar lidhjen tuaj me popullin turk. E keni prej besimit apo keni ndonjë lidhje të veçantë me popullin turk? Jo, jemi besimtar neve. A shkoni praktikisht në xhami të vazhdueshme? Shkojmë. Edhe Erdogani vogël? Plus Erdogani kam 6 nipra i marr edhe niprat me vete. Do të premte. Do të premte. Çfarë prisni sot për xhamin? A është e rëndësishme kjo për lidhje besimtar? Është shumë e rëndësishme. Me durim i pritshëm. Dhe njëkohësisht fakti që mund të mos ketë një imam shqiptar, por një imam turk për ju është në rregull, është në rregull si parim? Po në rregull. Në rregull është. I keni kërkuar dikujt sot ju mundsoj një takim me Erdoganin e vërtet turk, për presidentin e Turqisë? Jo, vetëm atë erën e para ditë djalit, që në takoj edhe era ditë ke juve këtu jemi. Pra, kam shpresa të isha dhe takoj djali. Pra në Ertil për ta larguar nga këtu Erdoganin e vogël, me sa duket ai ka ardhur në Shqipëri dhe pranoi ta bëj këtë intervistë sepse dëshiron që të takojë edhe mysafirin shqiptar sot presidentin turk Erdogan. Faleminderit Erdogan i vogël, të uroj shumë suksese në shkollë. Dëshiron të thuash diçka të fundit? Jo. Faleminderit. Faleminderit.
Atëherë ndajmë Erdoganin shqiptar dhe teksa presim Erdoganin turk, të krijojmë edhe pak hapësirë për diskutuar pastaj për çështjet tjera që kanë të bëjnë me atë çfarë ne kishim planifikuar të flisnim sot së bashku për çështjet e ditës. E jashtëzakonshme fakt, falenderoj Siona për këtë lidhje dhe këtë intervistë.